atko mendonin të aratiseshin atko ka qenë shumë e vështirë dhe ata që tentonin të aratiseshin bënin një plan të mirë menduar sepse ishte shumë e vështirë për të vajtur nga Tirana deri në Peshkopi për të aratisur, pasi mund të shkojë deri në Borrell, por po të kalonjë Borrellin pastaj u don një duhesh e vis për të kaluar për në Peshkopi. Viz e thënë ndryshe leje kalimit, me leje kalimin. Leje kalimi, po. Siç e kishin për në Ksamile. Për në Ksamilin, për në Sarandë, për këto vendet. Sa gjyqe të bën ty Sinan? Disa gjyqe. Domethënë jeta jote 3-4 gjyqe. Pastaj për një fëmijë 13 vjeçar. Pastaj u mblodh Këshilli i Lagjes. Në fund fare u mblodh Këshilli i Lagjes. Morët opinionin e Këshillit? Morën opinionin e Lagjes, të cilët kanë thënë sikur fjalë shumë të mira dhe nuk është se por vërtet ishim në moshë 13-14 vjeç, por ligjin atko si sistemit thoshte që sipas kodit penal numër 455 fraksion 7 dënohesh me për tradhti ndaj atdhëu, sepse nëse të kapesh afër piramidës quhet tradhti, nëse kapesh diku më larg quhet tentativë. Ne ishim kapur tek piramida. Dënohesh me 4 vjet shkollë bakabontave, ishte një shkollë, ai ishte shkollë riedukimi quheshe, por ai ishte burg për fëmijë. Edhe pasi të mbësh këtë që të mbushësh moshën 18 vjeç, se ishim 14. Kur të bënim 18 nga aty, dënohesh me 20 vjet burg për tradhtin ndaj atdhëu. Pra, tekstualisht unë e di se çfarë është thënë, është thënë kështu: të ndikuar dhe të nxitur nga propaganda borgjeze, duke ndjekur televizionin e radion në stacionin e huaj, u lindi ideja për t'u aratisur në Jugosllavi, duke u gënyer se atje jetohet mirë. Atje ka vetura, atje ka motorçikleta, me mjavullëk. Shumë saktë. Do të bredhim nga të duam. Ti ke lexuar do të bëjmë si të duam. Ti ke lexuar dosjen e ke marrë në arkiv gjykatave? Ma e di dosja mua. Lexuar dosjen. Po, fjalë për fjalë kështu është. Kjo ka ndodhur para 25 viteve, por më kujtohet sikur ka ndodhur dje gjithë përshkrimi që i bën gjyqtarit çështjes. Kështu është.